Kastrati, krahinë e njohur me të njëjtin emër në veri të Shqipërisë, sot komunë e Malësisë së Madhe. Prejardhja e këtij emri vjen nga toponimi iliro-latin Castros, fortesë një kala ku përqendroheshin forca ushtarake që në kohën e ilirëve. Shumë i njohur Kastrati u bë sidomos në shekullin e 15 pas ndarjes së Principatës së Pultit. Pas shpërbërjes së kësaj principate, u formuan ndarje të vogla etnografike si Gruda, Hoti, Kastrati, Këlmendi, Kuçi, Trepshi dhe Shkreli. Këto bashkësi ekonomike shoqërore shkuan drejt përqendrimit në shekujt e mëpasëm, duke marrë emrin e përbashkët Malësi, nga organizimi në male. Për mbrojtjen e saj, Malësia e Madhe ngriti edhe forca të bashkuara ushtarake që luajtën rol në luftërat për liri dhe pavarësi. Toponimitë e mësipërme, të ndara në njësi të vogla etnografike, njiheshin edhe si bajraqe. Një nga këto bajraqe ishte edhe Kastrati, i njohur në veçanti për zotësinë e malësorëve të këtij bajraku për të zhvilluar ekonominë e vet. Bajraku i Kastratit është i njohur edhe për luftëtarët e vet trima, të cilat dhanë jetën me koshiencë për të jetuar të lirë. Liria për malësorët e Bajrakut të Kastratit është e shenjtë. Gjithë luftrat që ato kanë bërë kundër armiqve, të cilët deshën t'ua rrëmbenin lirinë dhe pavarësinë, historianët popullorë, rapsodët, oratorët e folën dhe e kënduan në kuvendet e burrave, dasma, gëzime e të tjerë. Gjithë bëmat e krahinës së Kastratit, që shkenca historike i njeh si legjenda historike, të cilat janë të mbushura me tri dhe të dukshme, të cilat sonte do të thuhen nga vetë autori shumë i njohuri Palok Lunaj, ka një bazë reale dhe kuptohen qartë. Janë tregime tradicionale që qëndresën e kalave tona si ajo e Kastratit, kundër pushtuesve për liri, janë tregime për persona dhe personazhe historikë, të cilët autori Lunaj i përshkruan me mendime të shëndoshta dhe të mëdha, siç thotë ai, për gjithë bijtë e saj pavarësisht nga besimi fetar. Ai i quan bir të vetin Oso Kukën, Haxhi Tahir Kastratin, krahas Gjelosh Gjokës, Mirash Lucës, Luc Prelës e të tjerë. E shumë trima të këtij bajraku që dhanë ndihmesën dhe jetën e tyre për të ruajtur lirinë, krenarinë e krahinës Bajrakut të Kastratit, aq shumë të njohur për historiografinë e re shqiptare. E interpretuar në stilin e legjendës së vargëzuar nga autori Palok Lunaj, tashmë i njohur si historiani popullor i Bajrakut, sjell përpara teleshikuesve të dhëna origjinale rreth historisë së malësorëve të Kastratit, duke na njohur me trimëri, zgjuarsi, burrëri dhe vlera morale të zonës në përgjithësi. Kjo legjendë interesante, si nga forma ashtu dhe nga përmbajtja që sjell në emisionin tonë historiani i njohur popullor Palok Lunaj, është pjesë e historisë së lavdishme të trimave të Kastratit, në luftë për të mbrojtur lirinë e Bajrakut dhe ruan vlera origjinale për idetë dhe për gjuhën e gjallë shprehëse. Unë do i flas dy tri fjalë vetëm shkurtimisht se nuk kam ç't'shtoj aty në historisë që ka bën Kastratit Palok Lunaj. Mu di se Kastrati ka pas virtyte shumë të mira. Ka pas në krye punës nerin, burrnin, fisnikërinë dhe besën, që nuk ka bo vaki në Kastrat me pre kon besë. Ka pas e, sjefin e Kastratit, që kun ma, ma sjef se në Kastrat nuk është ba. Në kohën e kalueme, në bazë Kastratit ka pas 11 dugaja, ku nuk i kishte kurrë vend Malësi. Kastrati ka lind prej atyne burrëvet, që unë nuk mund të përmend as 5% të tynet, në Kastrat ka lind si Palok Luni ose Kuka, bir Kastratit. Do të Preçi bir Kastratit. Mirash Luca bir Kastratit. Gjelo Gjoka bir Kastratit. Shaban Elezi bir Kastratit. Zef Toma bir Kastratit. Dhe Shleka bir Kastratit. Me Gjeto Daka bir Kastratit. Kolec Marashi bir Kastratit, Pjetër Gjektoshi bir Kastratit, Dedë Voci bir Kastratit. Luci Luka bir Kastratit. Dule Staka bir Kastratit, Brahim Vuksani bir Kastratit, e tjerë e tjerë, që unë këtyne burrave dhe nën drejtimin e këtyne burrave, ka marrë disa virtyte të reja Kastrati, hem trimni që s'i ka ba kush, i cili krahinë ka djegën në kullë barotit a vetëm burrat e Kastratit. Në cilën krahinë janë pre telat në Shkodër për me ra Turqisë a veç burra Kastratit. I cili krahinë ka luftua dhe ka psy kalanë e Sukajvet a veç burrat e Kastratit. I cili krahinë Ka shku vra pashën e Shkodrës në Saraj Shkodrës a veç burrat e Kastratit. Në cilën krahinë a vra janë pre mekmesa në Bashë Kastratit a veç burrat e Kastratit. E me radhë e me radhë nuk di ta përmend. Këto trimni të veçume si kanë ba burrat e Kastratit nuk i ka ba kush bile ka merit që në Kastrat me ken shumë monumente të trimnisë tyne trimni që s'i kanë pra s'i kanë vra nëpër rruga O nëpër shtiqe por kanë vra aty ku i kanë jo i hen tënë Kastratit të Malësisë. Vetë kom me foli për Malësinë po sot e kom përveç për Kastratin. Ka i veçi të veçume, tu jem kënë përzim edhe katolik e musliman. Jem dash gjithmonë si vllazën. Nuk njihet asnjë historina që një musliman nuk ka luftu Turkinë, por ka luftu Turkinë edhe nuk ka luftu vllazët e vet. Kem shku kem ardhë, kem hi e kem dal edhe nuk kem pas kur ashtu. Po bisedoj shkurt vetëm për urtinë e Kastratit. Një kohë, kur Malësia as Kastrati s'ka ditë me knu as me shkrua, kur në vjetin 1888, nën drejtimin e Baraktarit Dodë Preçi, u mledh djeltë e urtë Kastratit, vojvodët e Kastratit edhe vendosën me kufizu kushnje kanunin e Lekë Dukagjinit 500 vjeçar, të cilin ky kanun vuni dhe u zbut ka kanuni i Lekë Dukagjinit. Në atë kohë që e kanë ba këta burra, që e kanë ba këta njerëz të mirë, kërkoj që edhe sot me kërkua në të kohë të shtira, të kohë kritike, që sot ka intelektual, sot ka burra Kastrati si askur, e, të mledhet dhe të vend disa sanksione në drejtim këtyne e të shkurtohet ky kanun dhe i, i baj thirrje intelektualëve, njerëzve të shkollës, se sot nuk mungon Kastrat as në Malësi, as e, jurista, as gazetar, as filozof, as kurrfarë shkolle, për arsye se përpara, na, unë jam ken me Palaklunin një kuvend. Në Jugosllavi kem pas një sofër aty pe hotit e grusë e treshit, 17 jurista, tre ministra, dy ambasadorë. Kurse Kastrat në Malësi, kësish nuk ka pas. Se na, si patriot jem këtë shtypën gjithmonë. Pranena, unë shoh dhe sot, vllazën që i shoh në vitin 97, ku burrat e Kastratit, djeltë e Kastratit, i dhanë kufi, e vunë kufinin prothat, të cilë qunë djeltë më të zotë aty, edhe nuk i lanë huligant për e marrë me bajë dëmtim më të vogël në, në Kastrat. Asi, asi hekur trenit nuk i heq, po gjitha në sen kënë, asi institucion nuk, nuk ashtu. Pra njëna, me fol për Kastratit, me fol për burrat e Kastratit, me fol për besën e Kastratit, me fol për triminë e Kastratit, me fol për urtinë e Kastratit, duhet me nej shumë për me fol për ta. Por e për vetin, falneroj televizionin Rezafa, falneroj ato që ka shpenzu për këtë, kryesisht falneroj Palaklunin, i cili i man men shumë këto historinë, i man men shumë këto gjana, edhe sot, Palakluni, si iniciatori i parë për pajtimin e, e në paranalimin e 46 me shkopën dorë, burrë afër 80 vjeç, me gjyslykën në ballë, mundohet pa pritua me zemër shumë pastër që i kom thanë më kanë vetë do për Amerikët ka baj gja ai Anton Çeta në Kosovë, unë kom dha këtë përgjigje. Ma mirë, ma shumë gjana ka ba a Palakluni. Për arsye, Se Anton Çeta ka ba në Kosovë, aty në Kosovë e kanë pas pushkën burrat. Kurse këtu, ka 97 që i pe kanë pushkën burrat, gratë, fëmija i marrë e dërgumi. Pra ne në Kastrat e në Malësi janë ba shumë ashtu. U kom nerin që të flas. për Kastratin, për Malësinë, se megjithëse ne na duket se njeri mu ashtu, ne na duket shumë e rëndë, por jem të parë në gjithë qytnin që kem ba mbledhje, që kem pas edhe dashni me shejshojnë, faleminderit, unë nuk kam gjë tjetër. Shumë goja po shëtë Shumë goja. Mal dhe fusha e Kastratit janë të vllazën të një gjakut, të një trungut e të një bajrakut. E rilievi i këtij trungut asht me fushë e mal prej gurit, por janë të një timit dhe të një të bunit. Të parti e tij ardh as i motit shekull durur pushka barotit, Qatë parti e tina si shtegut e quajtën pushkën ditën e të keqit, se s'ish pushka jo për burrin se çarmlini e vret burrin. Se jo kushdo dul në fushë mejdanit në belek shpatës të jatagonit, se veç mejdani e dha vlerësimin pa hëndukje me qytrimin. Prej drekave të kuqit fisi të parit, zuni vend në truall të Kastratit, si emigrim e formë shtegtarit. Se dhe dhe djeltë erdh as i motit, Në vazhdë të rrugës të emigracionit e berzuni venin autoktonit, çka po janë do fise motit, si dëshminë ditën e sodit, që banojnë në truall të Kastratit, e nën hyqëm t'tij bajrakut, por s'janë të një fisit dhe të një gjakut. Edhe shkroja e këtij fisit nis me Malth e Rranz Veleshikut e me Hot Rranz Veleshikut e manej ngjitet me Malshkelit me me Malshkelit dhe me vend trimit Dashëshkelit që në lufta e Padmambelit. Proni thatë gjithku përzgjatit, gjiton bajraku i Kastratit, me banim në fushën gur e me tokë gjitun me ujë. Se në Kastratin e këtij dhej, furka e tij prej se patlej, adhrun Zotin veç një fej, se para se të vinte këtu Turkia, vetëm kisha kish Shqipnia, s'kish mejte pa xhamia, kryqen vorre, kryqen toka, pat Kastrati si gjithë Evropa. Tjerë të bukura pat pas veshen me çaktie me xhybletën, që me dorë vet gruja që nisi që në treg ma të bukura kush s'i qiti. Pat Kastrati vesh burrnore sa zor kund me gjetën tjera troje, në krye qeleshen pat burrnia me kapicë pat ken nusnia e me shami në kry pat ken grania. Se në Kastrat e në trevet tona vesh gubera ke derë ke vona, se me shekuj e pat me vesh janë të gubere me ngjyrë zezë për shenjë vdekjes Skënderbesë. Vunë burra shenjën e zisë për kryetrimin e gjithë Shqipnisë, që s'i ke dridhun pllama e dorës. Me luftu me fuqitë botës që frikë e dridh paqësinë e Evropës. Sa pan thanë gjinja kralnisë, për kryetrimin e gjithë Shqipnisë, për lufta t'rrepta ndaj Turkisë, se nër kapitan që njeh epoka, për ma trim s'e kishte toka, as gadishulli gjithë Evropa. Si muze i qendërdhenit kalaja ilire e Marsenit, çka dëshmojnë shumë vorre t'vjetra se në Gradec këtu ke qyteza. E n'stukat e Mokësecit gjithu ka këtu i kala Mretit, kala turke, kala gjakut që ke sherri këtij bajrakut se burrat trima të Kastratit rreptë derdhën shkullën e gjakut. Si traditë e zakorvenit rrin Kastrati pas këmenit. Ah Kastrat Iliria e motit, shpesh t'ranë n'qafë armiqtë e kombit. Jo veç ty, por gjithë Malësisë, por dhe vise tjera të shqiptarisë. Çka për teket armiqve dhe për huqe, male kodre fushë e luqe, shpesh t'i ban ty me bojë t'kuqe. Jo se ti pate dëshirën, po prej të huj ty ta pas mirën, vatër tënde prunë ta ziren. Se të ke venin udhë kryqëzimit midis lindjes dhe pranimit, e gjithnjë të hujt kjenë synimit, me shti n'kthetën e pushtimit, me të ba urë shtegkalimit e me të përdor porsi derë me i pushtu mundhenë tjerë. E si ven i lidhur me botën, dash me detin dhe me tokën. Se qysh prej vashrës në lashtësi, gjithmonë të hujt ta pan lakmi, Se ke hazmin për bujki, me ramadhe për bagti e me në tokë me begati. E si vend në ngrohtësi diellit ke begat e vend prodhimit shkojë desh për tiri për jetës njerit. E prandaj prej djallit edhe prej birit, ty Kastrat ty tokë ilirit. 2000 vjet prej kohës ilirit, sa ta në e pushtimit. Qysh prej romakëve e bizantëve, gotëve unëve a avarëve, anzhuinëve, venecianëve, prej normanëve e bullgarëve e prej turqve e prej sllavëve. Por ti Kastrat me shkrepa turra në stuhi edhe furtuna, qytet trima të me burra. Burrat mençë trima motit si për shpatë flakë barutit. Se sa herë t'hujt ta shkelën vatën, kur prej teje s'panë uratën, veç tagan e pushkë shpatën. Se janë toltinët babë një zore, ti kur s'i lëshove prej dore, në çdo hazmi që të troje. Sa kur desh e lypi Shqipnia, për një ty ka ra vergjia, se të dojë shkolla, të dojë shpia, të dha Pudi dhe Jeremia. E virtytet që i pat populli, ky Kastrat me zell i mbrojti. Se as intriga, as mortati, as zullumi, as kërbaçi, s'njohin virtytet se ç'ke zapi, po derë në i pat Kastrati. Ruajti besën që e la i pari, ruajti, ruajti trimnin që e pat shqiptari, ruajti bujarin që i pat këtë ruë, sa bujarisë tij askush s'e duel. Se sa do halli dhe zordani rëndon jetën e këtij vatani, e stënerin që e la i pari i Kastrati kush ja fali për dëshirën që pat shqiptari. Ka emën vjetër që pak zu baba pat me shekull. Se Kastrat bajzë Mokset e Kalaj dhe Marsej e Preman se Balaj bajnë dëshmi ato mas miri se kjenë emnat kohës të lirit. Por kur thaft i ranë Ballkanit, emigrim në formë shtegtarit, e si kur skuta që i lidhet barit, jashtu i ke lidhë trupit vatanit, e na person o prak e votër e kam frysh të këqurën sofër. E sa po sa veten e muar, fillë zunë venin e toponuan. I top, se me toponime zunë mas parit me ndru emnin gjithë vatanit. I toponun të troje të lashta që islan, që lënë sllave s'ma kish baba, por i pan dobi kalluna e shpata. I ban gjithë venit toponi, ven për ven e bjeshkë e vri, të thirë venin gjuhën e tij. Se ven për ven e për çdo trua, emnin venin ja pan pagëzua, e savisht emnat e tu i pagëzua. Çka toponimet e tij të motit janë dëshmi edhe në ditë të sodit. Si Bratosh e Totoviqi, si Gradec e Popoviqi, si Kurgora e Budisha, Stërbeq Flaka apo Jubisa, si Kureqi e Postopoja, a Gradeci apo Zogora, a Oblika dhe Lipoja, apo Gradeci apo Tropoja, Sikur Shirqi apo Mushani, Dobromehaj e Llazani, sikur Grizhi e Gërçari, apo Giqi apo Polvari. E kudo emna ka kështu e Shqipnia që i mërtu i pastania, se këta vonakën të Ballkanit, serbe viset e trojet të Sllavit, me toponizmun mas parit, me ndru emnin gjithë vatanit, e manej sllavizim me i ban shqiptarit, manej me i zhduk komb e gjuhën dhe traditën dhe kulturën, por kësaj shamrine nuk ja dulën. Pse autoktoni Venali, Jo veç treva kësaj malësi, por edhe vise tjera shqiptari, në saje të luftës me trimni, mprojtën gjuhë, mprojtën emni, e prej sllavizmi pa u përpi. Rujti emnin e tij Kastrati, dhe pse vërsuli ke lugati, toponimi sllav të qarti. Rujti emnin deri ditë tona, shlirë të pasë bashkë si bora. Rujti emnin lanë prej të parit, ilirian e tokë shqiptarit. I Kastrati nuk pat shkollë, por ke i urtë e menehollë. Ai shkollë pat besë e burrni, pat trimni e bujari. Se të katër shartet e një burrit, si deshnera jeta trullit, ketë mishru në gjak të dy trullit. Qysh prej shekujve të kaluar, i Kastrati ke njeri zgjuar, me talent të shumë punëtuar. Sa e ke ditun për bajki, ke rricimir ke për bagëti, e mjeshtër i madh ke për pemtari, sa vreshtaria e Bodisë m'za pat kenë në trevat e malësisë, sa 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 dhe larg i shkoi jehona dhe te visve trojet tona, sa shpesh tubat e Cetinës e panë plaçkit vendin e Bodisë me salika ngarkon shpinës, sa thonë vene atje Bardakut, ke sherr e vrasje në trojet e Kastratit të një mjek Hoxhit Karadakut. Ky Kastrat gjithë mas gjetit rriti plisë e shtratit djepit, burra t'menjes e të bejlekut, e trima rrëthej e burra motit, si për shpatë e flakë barotit, se pat djelë e shumë trima të rreptë e shpejt për si vetima, si s'pa di se çfarë ki friga. E zanë fidhesën pikë mas parit. Me Shqiptarit për të shterin e shqiptarit. Tuj me dash lejen e këtij trurit nuk gjen kret asi burrit me pa parja myftar të hujit me shit dheun e flamurit. Ai pa qenë një derë bujare, shpi trimneshe derë shqiptare. Se kësaj derë gjithmonë në lufta mani prini shpatë e pushka. Ai me i dalë zot atdheut e venit, pat marrë pjesë atë kuvendit e lidhë shqiptarit Prizrenit. Në Prizren ky burrë moti dorë po i dhashka Abdyl Vlonit, për, për fjalë të mira që i tha kombit. Për fjalë të mira të anur tij që foli trimi për Shqipni, për mu shput prej kësaj Turqi. Se, se Abdyl Vloni i Beratit, i tha do të prenshit të Kastratit, në bjetë pse që pa mjedheti, ta di krali e ta di mreti, se me fitu na dom Shqipnin, autonomin dhe pavarësin. Por për mrapa do të me rujt shpin, me i rujt tërsin vatanit nga këto dukat e Ballkanit, se mi dhe tonë e kanë gjatë shkjepin për me gry me kap për vetin. Por do të prenshit i tha Vrionit, Të na fjalën e besë e Zotit, nëse nga çdo armik edhe mizorit që do të prek kufit e kombit, marrë gjithë treva e malësisë, do i për tokat e Shqipnisë, çka me të formën e shqiptarisë, e do marrë dhe gjithë Evropa, se Shqipni po ka zot toka. E ku një me kroq i Karadakut, kryqet thurë po i bjen Kastratit, e para prim po i ka ordis, për pa izën të zotit shpis, si kur t'ish madhi miris. Kjo djeltrim e bani të vetën, se këti me kroq i bani dekën. Se mi the pas ke shpatën e përdhecit i rashten, e si legjend i kohës motit, met ka këtu në zavori popit. Prej se mjekën e pas ka lanë, thonë se pop na pas ka kanë, se pidat pas kenë me sheku, popi shqavë me kenë me mjekër. E për do të preshin e Kastratit, e shtrejt ke besa e shqiptarit, Se kur një shkja i Karadakut, me pështu turkut e me zapit, pse ju ka dorë me i ra Kastratit, e i ka pon gishtet pika drapit, me zapeleve të Kosanit, Has po paska pik mas parit, në do të preqin e Kastratit, e lyp ka dore besë e burrit, mos me zonë bylyku i turkut, që me hap atij të kërçikut, kish marrë hikun prej armikut. Por do të preqi i Kastratit, për nder të vet edhe të bajrakut, e të besës madhe të shqiptarit, e mu n'dorë shkarën e Karadakut, njëjtë do të preqi i Kastratit. E prej herë doza hipi shkrepi, i është mi briti bylykut mbretit, nën bylyk se m'ka ra n'dorë, se nuk e shoj jo pa bavorë, se e kom marrë në besë të Zotit, e sigurisht këtë parë të motit, Pse koris në derën e të parit, besën e madhe të shqiptarit? Por ky byzyk huzdopizor, s'desh me ditë për betar. Ju që në dorë keni kalemin, merrni turbin, shikjoni dhenin, shifni dhenin me turbi, që qoshe më qoshe kësaj malësi, prej Turkije shkru me hi, në kam pa djeg nuk ka me shpi. E ju të na shkruani jo për gazeta, se as kur ma për sa t'jetë jeta, si bën turku tungja tjeta, duhen prej krare me ta qitë dorën, me na hjek qafe stomok. Një burrë bajrakut, Gjelosh Gjoka i Kastratit. Që të katër shartet e burrit lashtë, te ky burrë kjenë bashku bashkë. Ai ke burrë i besës e i burrnisë, i trimnisë e i bujarisë. Gjelosh Gjoka kur të dha besën, thy s'e ka kur pa bo dekën, se ai kur fjalë s'e pat ba dys, sikur bota t'jetë përmys. Ai si burrë e trim i motit, as kurrë rrugë s'i pat shpet fortit, se ai pat kenë një zanë mizorit, shty dhe fort për ballë llogorit, e për ordi lule ushtorit, e për logje lul dasmorit. Ai nishan pat kenë nër burra, ndaç ka pamja për ka duka, për ka vepra, për ka puna. Sa zorkun me ta zanë syni, asoj burrë qiri trimi. Ai ke burrë me heshi, ke shtik burrë për si duhi, ai pat kenë një kimezi, vetulltrashë sy për gjakun, e shluk mi buzë kishte mustakun. Fjala e tij ke fjalë burrnore, sa zani i tij dalë prej goje, pa të shtinsin për rumore. Sa kur fliste Gjelosh Gjoka, gjanë për mrapa i shillte toka. Ai goj amël ke për mikun, e rreptë yll ke për armikun, mikun derën ja pati çilë, e armikut ja majti myllë me hekura të forta me mandryn. Gjelosh Gjoka burrë i motit, prej regjimit Ahmet Zogut, e pshtoi nipin prej konopit, e lart ja griti zonin vetit, para syve gjithë miletit. Ai pat kenë një burrë shqiptar, patriot dhe atdhetar. Ai ke zgjuar i zoti punës, orator përballë tribunës. Ky burrë Kastratit të Malësisë, bashkë me burra tjerë Shqipnisë, zgju pat kenë trimi që herët, një Shqipnisë me i bu themelet. Ai pat kenë një burrë me nam, përfaqësu pati vatan, në Selanik me pesë shkodran, si delegat i njëkti dhe për të drejtat e Shqipnisë re. Kur të mdhejtë e shtatkalnisë, me i formu shtetin Shqipnisë, mas çlirimit të Turkisë, prej dhenat huja të Kalnisë, dërgun princin e qeverisë, princin Vit prej Gjermanisë. E sa princin Vit dërgoi Evropa, prej saj Shkodre i Patralota, në seli ti tjetë Gjelosh Gjoka. E princi Vit i kësaj kalni, sa qëndroi në fronin e tij, Gjelosh Gjokën e pat në seli, ai në seli e pat gjedherë, për me neshe me përcjell, të huje shqiptarë që vinin derë. Gjelosh Gjoka i Kastratit, pat kenë nera gjithë bajrakut, E bajrakut e gjithë malësisë, e më burrë në dhe Shqipnisë, edhe e njohtë me gjithë kalnisë. Te ky burrë që pat malësia, në të zanë pa kish urtia, sa kje gjata një tjetia, gjithmonë thirre për pleqnia, për gatretat që pat malësia. Sa i nërthise në bajraqe, pat pleqnu e pajtoj gjaqe. Sa herë që të kuvene pat pleqnu, nëse munu kush kje me dredhu, me zakone me kanu, Hakun dorje pat kallzu, se me zakone ti kanuni, ma të mirë burra në bishtiguni. Gjelosh Gjoka kje prej dergjetit, që ku në shtuj pat kalemetit, se e pat le prej jesoder, që mësu gjithmonë kje me qitner, e burra të dhejmë me pas për herë. Se Gjok Doda baba i tij, burrë më zanë kje gjithë malësi, se e me burra tjerë malësis, pat kenë lidhje shqiptaris, pat kenë lidhje Prizrenit, me dalë zot atdheut e dhenit. Se desh lirin me pa vatanit, jashtë hyqmit të sultanit. Ai në Prizren me sa burra, me në kryetrimin Çun Mula, për Shqipni ju pat vula, prej ku nishe ke martori, për, Shqip, për Shqipni mu ke flamuri, për pavarësi mu ke flamuri. E Gjelosh Gjoka ja pat lanë vetit, se gajrat banin luftë moksetit, me dy taborë të asjerit mbretit, që i pat thirrë pashë davletit, teslimat me ba asjerit. Se nga fratia Mataboka, I thirr këtë madhe Gjelosh Gjoka, me za trep sa gjimoj toka, Ismajl Pashë bre me m'ngjua, se shkelt Kastratit ka rrethua, e çajre tjetër s'ke me pshtua, veç ul silahin m'u dorëzua. E zani rrepti Gjelosh Gjokës, dridh po i dhash nga pashtomok, e prej kalasë e shke bedhafen, e Gjelosh Gjokës i dhodh xhevapen, se diftoj nesër sa t'pi kafen. Për fjalët e pashës s'ken me hile, se desh qet me gërma shpine, se desh me prit sa dalin drita, Sa një spamin me marrë dita, se turp që liu kopilani, dashkat pas, dashkat pa me pas nizami, bukur shem me marrë nishani, në shet luftë ati mejdani. Por Gjelosh Gjokaj me një hollë, tradhtin pas mirë e kuptoj, e s'ra në kurth e Turqelis me shkel Kastratin e Malsis. Se s'ra për qeta shkama gurit, për hish premta sjeri turkut, qish i breshni kokra plumit, bitel sheshta hipodromit. Po e, ke, po e shkel Kastratit i pacan, nisim luftën me nizam, në tërë dhe natë dhe për pahan, e më ryq me marr kalar, se ma pak le na merdami, prej se në tërë s'po më nishani. Por gjak i madh u ban të zuka, sa voj gjakur ke sigura, se vranë shëtur 56 burra, se vranë shëtur 56 burra. Por në atë luftë trimat ka luftuan, burrat veten e paguan, se vranë nizamin e shituan, e 70 mazere për duar si muan, mor mazeret e Turkisë, flak Turqisë për pirë Thrakisë, si kur hje ka shqiptarisë. E kur Serbia mbretni mizore, pësym Shqipnin me sa tabore, me gry prap tokën labnore, se pati dash klika Serbisë, me shty saqet e kufisë, ma në thësi tokë Shqipnisë, se që kish venu lodra Hinglisë, prej të mlejve shtatë kalnisë. E në atë luftë 1920-ën, Gjelosh Gjoka e bonit veten, dhe i dha kushtrimin gjithë Kastratit luftë buqune e Karadakut. E bani luftë kundra Serbisë, deri në Koplikun e Malësisë, për kufijtë e saj Shqipnisë. Se ai si komandant, a se ai si trimat e burrat motit, e si komandant i operacionit, krah bajrakut Manit Hotit, i priu Kastratin vijën e frontit, gisht për gisht në flak barotit. E prej asaj lufte ai pa dalë, bashkë me trimat dhe faqet bardhë, se lau me gjak këtë gjakatar. Dhe pse luftoi me pushke topa, e me gjak nuk e la toka, u të burë kufin që i vu Evropa. E kur të hujt në këtij konfliktit, arnë pucilat e Koplikut, e Gjelosh Gjokën një aty veten, nga filtrimi nuk e gjetën, por rrepte shpejt u dres përgjegjen. Kjo Serbi, tha Gjelosh Gjoka, po ban luftë me pushke topa, se s'njeh kufin që i vu Evropa, por don kufin me çu te Shkodra, se atë ide pat Kralj Nikolla, që kur këtu na kje Stambolla. E prej kësaj lufte të kësaj Serbi, që mine ka pësu vërgji, e ka marrë malin grua fëmi, e ka dalë populli Jeremi, e atë në luftë i madh e vogël, të bashkuar me fëmijë e popull pa prit serbin para në Shkodër. E prej luftës saj Serbi në kam pa dirë nuk pari në shpi. E duam prej ju gjineve të Kalnisë, dhe dhe një gurët e kufins, të Cërnogorës dhe të Serbisë, që më me gjak mos lahet toka jashtë kufime që të Evropa. Por Gjelosh Gjoka ortu një tjeta, zanin ngritë që pat spaleta, por i marrë që i la dera, se e pat kenë një derë bujare, derë të meshë shpi shqiptare, patriote dhe atdhetare. More ishte mledhun mali zi. Historia e trimërisë së Oso Kukës tashmë është e njohur në tërë hapësirën shqiptare, i cili vetë sakrifikoi jetën e tij së bashku me trimat që e shoqëronin për lirinë e Shqipërisë. Sonte në këtë emision do të kallëzojmë një fakt ndofta pak sensacional, se Oso Kukë Baroti ishte bir i Kastratit, familja e tij e ardhur nga Pozhari i Pejës. Palok Lunaj përpiqet të na bindë për këtë. Ai tregon se në vargjet e kësaj legjende, Oso Kuka është bir i katundit Marshej i Kastratit. Bile, në kullën e rrënuar nga fuqitë e Barotit, shumë trima të rinj të Malësisë, ndër ta dhe Dedë Gjo Luli, Mirash Luca, Luc Prela, Pjetër Toshi e shumë të tjerë, patën bërë betimin për të vazhduar udhën e trimërisë së birit të Kastratit, për çlirimin kombëtar, për lirinë e Shqipërisë, për flamurin kuqezi. Po një gjomër Nikoll Popi Se ti s'ke pa Shkodrën me sy Se mu më thojnë Oso Baroti Që djeg vendin edhe ty. Apo di gjomore Nikoll Popi Amane. More ti s'ke pa Shkodrano me sy. Prej Kastratit, prej kësaj fole, pati le një trim cirthe, që, që për të pave për atdhe, pat bom dekës si me le. Leo Kastratit, një bir motit, ose kuka e kus barotit. Se, se të parët e tij, se të parët e tij, kenë banu në të të para se të parët të largon venit. Por ka se veni qe ngushtua, veni thatë dhe i vërfnua, parët e tij qenë emigrua në qytet Shkodrës me banua. E të mos behet kush marakut, se Oso Kuka fis Kastratit, i kësaj fise e këtij gjakut. Që të parët e tij këtu kunë banua, se janë se deri vonë, se janë rrënojat e të parëve tij, që deri vonë pa kanë dëshmi, Që para se të parët u largon venit panë banu në trojet Marshenit. Që të parët e tij këtu panë banua, dëshmojnë murat e shkretnua, se zeqet që ka panë qëtërua. E kur, e kur, kur vraninë e shqiptarisë, e kur tubat e Cetins, vraninë tokës shqiptarisë, nuk po i dalin zezën shpinës, tu e grabit e tu e plaçkit, e gjatë votës lanë mu rrit, se cubashat e malit zi, Po grabisni vathet me bagti, bereqeta dhe tagji, der dhe bukën n'arkaki. E kur brima e po vrisni djeltë e ri, e po i kthejnë vashat në gjini, e nënë e motë e veshni zi. E kur brima rrepte një të vallit, kështë e thuhet të ja pazarit, me brim si zëna malit, e prej të çoi brima, a, E hapke lajmi si vetima, a ka Shkodra burra trima, që me lujt shpatë e gisht e shthins, që për zot me dal vranins. E kyt vranin, e kyt të varë kishit vranina, pri vajtim bom ka Turkina, për të vrasja dhe për trazira. E sa këto i njeka Oso Kuka, i vloka gjakën ka mu quka, se për panes po haj buka, e zot me i dal po dal vranins, me i pri cubat e Cetins, që vardis po janë pa da, Tuj plaçkit e tuj e vra, e raja mjet për ka nën shkja. E Oso Kuka i trimi rrallë, me 20 trima burra shqiptar, zot vranis po do me i dal. E këta trima që i morë rreth vetit, gjithë dal kishin prej vullnetit, për pa dekret e ligje shtetit. E sa po zunë vend të trima, varë për cuba po vranina, se kush që cubi mali zi, ma në vranis për qenë të ri, Mi vranin me ba vërgji. E sa që tin si vëj xhevapi, se një shkodran një fis Kastrati, në vranin është komandar, me 20 trima burra shqiptar, që lokët basë që kanë prej barkut, por që të huta i ka prej qarkut. Se s'kan cup në vranin me dal, pa e prej kryt e pa e prej e pa e ba varë. E sa po krali mali zi, për këto gjaje paskani, për këta trima si duhi, që po mjanë do ki me zi, vetull trashë sy për gjakun, E vesh në vesh për kanë musakun. Kthetër, kthetër gjatë e shpatë gjana, ka malok e shtatë vegana, për belektar fër për mejdana, si për shpatë e për, jata, e për jatagana. E kur për zabele për sënore, i turët tubi cërnogore, zani tyre dal prej gore, po ushtin si në përrëmore. Ferman shot prej Karnikollet, nis ushtri prej Cërnogoret. Për vranin po tri taborët. Po i zët burrat e shqiptarisë, vazhdoj rrugën që kanë nis, me mproj tokën e vranin. Se Oso Kuka e rthe mizore, me i zët trima tokë serbore, s'marrin vesh për tri tabore, as se armë, edhe pse psi pe kanë të troje. Po i zët trima tokë serbrore, në për gryka e për bregore, po bajnë luftë me tri tabore. Kun me pushkë, kun me shpata, shumë me shkjauti ke për rashta. E ka përleshën luftë të trima, në përsogjën e përprita, vigoj, bri, vikoj brima dhe stërthina. Luftoj trimat për pa da, gryk për gryk me shkjatë o vra, në përsogjën e përva. Por forca madhe tri taborre, dhe pse ban luftë tri mizore, këta zej trima, zot, këta i zet trima tokë serbrore, të drejtuar prej Oso Kukës, Gjithë u vranë në batë të luftës. Po pse Oso Kukës shokë që ndra, don taborët në gjak me la. Sa i trimat e burrat motit, finë gujotën kull bajotit, e me ban belit don dilsodit, e lavdi e ner don me lan kombit. Luftën trimin, e luftën trimin me ushtri, tu i ban luftën për fragi, por kur taborët e panë rrethua, e miqë ati janë grumullua, Por si miza tu i vëllua. Mjas me bo trimin dragua, Oso Kukën mu dërzua, por mu dërzu s'do s'dohet trimi, kuz barotit pa daltimi. E si trimat e burrat motit, e si së nipi Kastriotit, thirr dha zjarr kuz barotit. E aman fali kjoshin zotit, se kur zjarri dha barotit, Se s'di moj dhanin e shkretë, se s'e hodh kullën përpjetë, se shumë vojnik t'i bani dekë. Shumë e dogji s'janë e shkinës, në kullë barotit të vranin. Se ai si trimi me shumë zemra, turr barotit se i përmena, e në barot trimi u dogj mrena. E për pa i dhonë zjarr barotit, gjer moj fjala trimit motit. A ka dalë një kohë vraftë zoti, se këtu thonë osa baroti, se s'ke pa shqiptar me sy, që djeg vetin edhe ty. E për mastinë e ti trimnisë, të sokukës kullëvranins, pa të shkru Fishta i shqiptarisë, pa të shkru Fishta or tunja tjeta, për osokukën vargjet veta, vargje prekëse me rrymë thellë, sa ngushim zemrën me ta therë, se a vlerësoj këtë trim vatanit, me ma të mëdhenj trima të Ballkanit. E lufta trime, e lufta trime në kullë t'Vranins, që boni trimi i malësisë, frymëzim t'madh i dha breznisë. Se me atë lufta legjendare, i frymëzoi breznisë shqiptare, me ndjenja të forta atdhetare për atdhe e për trug parëve. Se shpreha aso kohe deri ke vona, dolën trima që shkoi jehona, dhe te viseve troje tona, si Sele Musaj e Mic Sokola. Se Mic Sokoli nga Kosova, e Sele Musaj nga Vlora, ata si trima burra të motit, i vunë gjoksin grykës topit, si motër trim me kuz barotit. Manej dulën trima të mëdhej burra, që ban dekën nëpër kulla, bashkë si trimi Oso Kuka, se dulën bijtë e shqiptarit, dhe sepse e pa dekën me sytë ballit, edhe u gjendën para varrit. Nuk ju tute sytë e ballit, a pse kjenë para çengerit edhe litarit, por lart ja ngritën në zanë shqiptarit. E Oso Kuka i Kastratit, la nder i la bajrakut, i la bajrakut dhe gjithë malësisë, edhe marë komit të gjithë Shqipnisë. El malësie në këtë ana, trim si trimet partizana, ka të lejnë dhe ka të lejnë hana, Oso Kukë nuk ban ma nana. Kur Dervish Pasha i shpat mizore Psy malësinë me sa tabore Për virgjimës me dadore Psy nimonët e malësisë Me zhduk njet e ata. atdhetarisë, të autonomisë e të pavarësisë. E surgjenim don me i ba venit kush është me lidhjet Prizrenit. Po të burrat Kastrat Malësisë. Me fermanin e Turkisë, u dhanë rrugën e surgjenisë në Djaribekirin e Turkisë. Mas të thirë po i kanë gjybal, dy vojvode i bajraktar, i surgjenun Djaribekar. Mardash Preshën e Kastratit, burri i derës bajraktarit, me të së dy vojvoda, Bajram Vuksan e Tom Nikolla. Tom Nikolla i Kastrati, der vojvodë të këtij bajrakut, bukën e dhanë në shpinë e tij, e pa gjetrimin në Turki, kur pat kenë në surgjeni. Ai pat kenë një derë shqiptare, patriote dhe atdhetare. E kur sheriatet e davletit, nuk i shkull për shtatë miletit, kur në shtuj pat kale mretit. Dhe për Toma i Tom Nikollës, në sy i zhvumun prej Stomos, se kenë lidhjen e Prizrenit për liri për pajtës venit. Po tre burrat Kastrat Malësisë, u surgjunun dhe Turkisë, surgjumetën për tre vjet, në hadhen vujtë në gërbet, pa i pa robtë e shpinë e vet. Baj Vuksani një trim i rrallë, patriot dhe atdhetar, der vojvodë shpi e parë, u surgjunun Djaribekar. Surgjun gjallë dhe surgjun dek, në Turki me eshna tret. Çka dhe sot që dihet varri, se ku ka varr Brahim Vuksani, që i dul zot atdheut e venit, qysh me lidhjet Prizrenit. E për një det trime të vëgjlis, Lev Mirash Luca e Kastrat Malësisë, Lev Mirash Luca e det Vuçetit që me sa trimet Kastrat Shkerit, pa ti stuf me asjet metit kalat suka të moksetit. Ai pat kenë se dhe shtrimi me gref flamurin si deshish me Dexhelulin. Ai pat besën e një burrit që ki gushu Dexhelulit, që që shtopët e mua qudhit, Boletin e Bajram Currit, ai pat lidh besë e pat thënë fjalë edhe me burra tjera kene shqiptar, me Luvic Gurakuqi Koli Venaj, me Risto Siliqi poet i rrallë, me Sali Hidrin e Elbasanit përfaqësuesin e Ismail Qemalit. Ky Kastrat as kish pas fatin m'u kuvenu me Abdyl Frashërin, që për ka ngjarja dhe historia burrë më t'madh s'po kish Malësia. Për Mirash Lucën orë tunja tjeta Noli shkrojnë libra t'veta, se Mirash Luca ish shqip i Kastratit, për merita tij ndaj vatanit ka meritën e gjeneralit. Sa vlerësoj burrin e botës me gjenerala tjerë të Evropës, me gjenerala tjerë dalë nga lufta që s'kin meritë sa Mirash Luca, por as i vaktin mungoi shteti, mungoi grada edhe dekreti. Kështu pra Noli e qytetëroi Mirash Lucën këtë malësor, gjeneralin popullor. Ai pat kenë një burrë shqiptar, patriot dhe atdhetar. Prej se i zjarrtë ki atdhetari, për liri të këtij vatani, u pa quajt Mirash Luc shqiptari. Ky burrë i dalën prej vojzlisë në grehinën e shqiptarisë, zgju pat kenë trimi që herit, grehin saj me vu themelet. E prej një der... Ky Kastrat prej Lashina, pati burra të mëdhej trima që i pat jof more vedima, kur pas Tepelena i jenis, një më lufti dhe Greqisë mu shtirumun prej, prej Turkisë. Me burra trima të Malësisë, me burra trima të këtij vatani, pat luftu Luc Prek Tagani, sa i në luft me dushmanin e pas zanat pushë Taganin, sa i toj luftu në luftë Junanit, në luftë Junanit, pat ke, e pat, e pat prej krenat e nizamit, e lart ja griti zan vatanit. E kësaj shpi, si në larta, si në vona, për me për të drejtë tona, për Shqipni si kjetri dora. E me të parë trimat ti bajrakut, ke Pjetër Gjoktoshi i Kastratit, që ku ke kriz me push më rreb, me të parë trimën lufta gjetë se për Shqipni s'pitoj me dek. Ai pat petera telegraf, me lënë turkun pa xhevap, me prej rrugë me prej dat. Ai shqytut pushkës, ai shqytut plumit push barotit, as të gjylës grykës topit, istikamit të zogorit, pa armë për duart i mur, i mur mizorit. Armë për duart i mur asqerit, flak ju qitë për gryk mazerit. E ku në luftën ballkanike, pas luftu dhe Shqipnia trime, se dhe Shqipnia dha kontributin prej Ballkanit me të bo Turkun. Se pa i nis Ballkani luftën, shqiptar Turkut i pas mu pushkën. E kur katër dukat e Ballkanit, të nërsym prej Rusisë carit, banë luftë ndaj Otomanit me bo Turkun prej Ballkanit. Se qinë taborë kjenë gujua, në tel me gjema kjenë rrethua, në Shkodër Loce me luftua, se se, se ferman kish dhanë Stomolla, në dorë Serbisë mos me ra Shkodra. E sultani po kish zgjedhun, një strateg për luftë i regjim, Hasan, Zara, Hasan Riza Pashës pat mizore, e dërgoi sultani prej Stomolle komandant prej qinë taborë. Se qinë taborët e nizamit, kjenë fermanumun prej sultanit, me mproj Shkodrën e këtij vatanit, prej hordhive të Ballkanit. E ky pasha në dollak, dhe pse kish mbet si miu në qark, s'bjen teslim as çon bajrak, për pa la Shkodrën me gjak, me Serbi e Karadak. Se gjenerali i Turqelisë, do me çu Shkodrën e Serbisë, pa argjinja e Shtatkarnisë, me ushtru tryzës së Peqnisë për dëshmirin e Shqipnisë. E me qind taborët e Turqisë, bahet lufta prej Serbisë, tu i krisë pushka e gjylja topit, vigojnë grykët e mitralozit për padasi gjamt e motit. Sa prej luftët e ushtijet, prej luftë turke dhe Serbijet, tokë e qielli aty po dridhet, Thu se gur po bien prej qiellit, e lyp, e mijt lypkan me dalëdrimet, sa prej poterit e donamës, prej sothinën e brimës gjamt, fëmijën bark i qendir nanës. E, e prej Serbisë e Karadakut, tu i bo luft me taborët të Anadolakut, turk po derdhet shkuli gjakut. E nana shkina prej sikletit, po bajnë vajin e medetit, ka i shohin bijtë e tyne ka bjen dekun, e lëshojnë brimën me za t'cekun, Me brimë të madhe, kukuvica, kukumela, se s'na meti serbin tela. E në këtë çabot që i ra Serbia, prej rrethimit të rit me gjema, që i rrethu po kish Turkia, në Shkodër serbi si të mrena. Për këtë punë priu një burrë, si çeliku i papërkul, pri po ka një, një trim bajrakut, Pjetër Gjok Toshi i Kastratit, që s'pas që t'jetë trimnia e burrit, që për breshni t'kokrrës lumit, i prek me pesë telat e turkut. Sa i si trimi me shumë zemra, Turmi tela kje reja e telet tu e i pre me pesë telat me gjemba, në Shkodër turkut me himena. Sa trimnisë tij shkoi jehona dhe te visme trojet tona, dhe në Cetinë te Kral Nikolla, sa shpërbleu trimi me t'holla. E vepra madhe e trimnisë, që i preu telat e Turkisë, lavdi neri la malësisë edhe kombit të shqiptarisë. Pjetër Gjok Toshi En Pjetër Gjok Toshi edhe nëse ndokush prej bajrakut, s'mund t'ja mrrini marrjes gjakut, prej, prej mangësisë edhe takatit, Pjetër Gjok Toshi i Kastratit, sa herë fishekun ja mor bajrakut, me la nderin e Kastratit. Kështu veproi pa këtij bu, kështu ke vepra këtij burrit, prej se nder një dështi të rrurit. Ai pat qenë një burrë shqiptar, patriot dhe atdhetar. Ai pat shartet e një burri si dëshnera jeta trumit. E një ditë diell të thanë mesha, pet Kastratja sjerit mesa, nga tre sokola trima me fleta, Gjeto Daka, Vasel Pjetri e Gjeto Deda. Pas një zamë të i bushën ujë, i prejnë me kmesa dhe i coptuan. Por 50 metra larg këtij pusit, kja kam mshet devria turkut, që i ruan nizamin më bush ujë, mos më batë një prej kuj. E sa prej duar dhe nizam të lëshuan, të prejnë me kmesa dhe të coptuan. Armë të siri që këtaj muën, fishek pena së që dhuën. Devria turke pushki gjuën, e gjithë dedën e varruën. Me të pa trim, me të pa shtrim, shokun përdhej, gjithë daka trim sirthej, defrin turke pësyn me prej, që ishi drym si gjarë, si gjarë pindhej. Gjon devria mi të pa da, keshte mund këtë trim me dha, por me dha këtë trim nuk mujti, se kur i plum se mori trupi. Rrethas plumat i kaluan, e veshin e shtarit ja përshkuan, por kur i plum në trup se mur. Sa u maruan fishek në bush, devria turke pushk në bush, e me gut fishek në gush, por gjithë dhaka si dha të hirë, të ketë ma tagër për me shtirë, se tu që dorën push të suli, në rast të kres mesën ja guli, e për dush arme ja zguli. Gjithë daka, devrin turke prej me kmes, me duel në brek të shpes, por i barbar se ky duel, se i kem me, se ky me kmes, ai me manzer. Por gjithë daka i pyes Kastratit ke me të parë trimat bajrakut se në gjitha luftat që janë shkrep, e ku ke kris me push me rrep, pasi trimat aty është gjithë sa i për Shqipërisë petoj me dek. Ai një qenë Shkodrës për fiq motorit, toj pësi unë e samaborit, pas grabit lunët e mretit me ta i mërza karsherit. Ai ke trim me shumë zemra që turra miku ke shirenja, s'pyti pushën se çka mrena. Ai pat qenë një zanë mizorit e shqytë fort për ballë e armë për duar si mor mizorit. Armë për duar si mor asqerit, flak të qitë për gyk mazerit. Ai groft ungle pat ba lufte e mur asqerit një më të push. Ai ke trimi qartën e i tërbuam, e dy në luftë e ke varruam. Ai me gjëzu me këpuca berit i pat premën turkutelin. Ai pat besën e një burri se pat mat fjalën dhe gjëlurit me i pek pesa asqerit e turkut. Pse ta matë se kish thanë deda prej asqerit turkut mesa. E prej me kmesa asqeris, i zev gjakra gjithë malësis, gjithë ka push me mu Turqis. E ku me lënja gjithë të dedën, që i përklet bujë me zëndekun, që ky trimi pyll Kastratit, prej vasqerin të shpeda frashën e lavdineri la bajrakun. Sa i pat kenë një trim gjithmonë, se puna ti u pa ma vonë, se u vra me sep për kufi tonë, u vra në vatë qafardhis për kufi të shtrajnë Shqipnis. Se, s'pen, se për gjallë se shoj dhe gorin, me lanë të lirë me kalu mizori. E një trim i këtij bajrakut ke dhe Lekmana i Kastratit. Një dhe trim e shpi oxhakut. Ai ke trim si zona mali se trima zere mor nizamit. Ai si kur hije ka burrit dhe se gjen para plumit. Nuk e nali vrapin turrit, pa kcy mrena në dhogë turkut, pa kcy mrena të dhogojt e anë për durë si mor mizorit. Ai pat qenë një zemër bardhë, patriot dhe atdhetar. Ai pat qartet larta burri si dëshnera jeta trupit. Kivani, vigan trime pat pas mali sa të mërsi pa darzani. Ata kenë burra të urtis, të burrnis e trim, e të trimnis, të dhe të besët e të burra tane për atdhe. Ata kenë burra me kokë, sa fjala tyre s'u pat ra në kokë, në tokë. Tonë ke belaja, gjithmonë thirri pa davaja. Ata kenë burra shqiptar, patriota dhe atdhetar. Marashvata me burra shtetit, opoziti pa dalë bretit. Se me Fan Nolin ke lidh burri demo. E një tim prej dede shtetit, ti se kish gran bukën e davletit, por i shtyn prej vullnetit për shqytnia për të vetit. Se në Marazes një taroplumi i Kastratit, me tri taborët Karadakut, lavranin me pika gjakut, e ne lavdi i la bajrakut. E gjithë të keqi i keqanis, burri shkose i politikës, ai shpi trimat, e Zok Petritit bani luftë në e pat luftu në liti për vëzhdi me pas liri. Nuk po një as kufi, as pak kufi, edhe as dhe shqiptari, si kur jetën të banë të fli. Shky bie Kastrati e trimidhar, e trimidhal e tha anarkis, pat luftu në emër të liris, e në fushë të luft e trimnis, emër të mirë i la malësis, edhe kombit të shqiptaris, se prej asaj lufta e pa dal, e tribuns, se ai, se ai ke me talent burrë fisnik, humanist dhe rapsodik, ai shkroi vargje satirike edhe akte patriotike. Patriotizmin pat shkru trimi, se në malësi çka çke ku, në malësi ke ba adet, me psy luftën me hyxhet, prej pus, e prej mosh 7 deri në 70, pa shku në luftë kush, kush, me, kush mos me met. E nëse kush në malësi të madhe, i shmangej se vasatar nuk pat bërë masi shqiptar. Kështu pat shkrumun që të trimi, për vlerë të madhe që pat kushtrimi. E fali qoshin veprës së tij, që e përshkroi në rapsodi, që është kujtesë për brezni. E brezni sona që se pshin luftën me anë vullnetit për pa forcën ligjë shtetit, se në kushtrimin luftë janë shua armë pa armë si pan qëllua, se në gjak ish fut ky ideal i brujtën, i brujtën thellë i bam, i bam moral. E u spunë, që si pas mangu sa të një burrit, si deshnera jeta trullit, sa e në fishet në bajraqe, pas peshnua pa këto gjaqe. Ajo, në i the burrat fush pisnis, sa prej sa the gjykoj të val, zili burrat asaj apal. Kur lu van burra djalë, thanë po kishte tri me fjalë, vasën lu ti për mrapa. Ja sikore mos me sy e shpis, as bajrakut, as malësis, as të komit shqiptaris. Se plumi marrën mrapa shpins, nuk pat kenë shenjë trimnis. Tashti, E falenderoj nga zemra Vasel Mushën si afarist që ka investu për me gërmu të mshehtat e historisë e kanë hangër bukë prej punës tij, e ka majtë me qindra punëtor, por ai i lum, sepse është e burrave të Kastratit, e atdhetarëve të Kastratit, i lum, pas faqen e bardhë, ju priftë mbarë.